Një marrëveshje në samitin global të klimës e sheh si shpëtimin e vetëm të botës. Për kryeministrin britanik Boris Johnson, tokës do t'i vije fundi, nëse liderët e 130 vendeve pjesëmarrëse nuk do t'arri një ujdi të përbashkët. Madje, si nikoqiri kësaj ngjarje në Glasgow të Skocisë, ai ndërlidh ngrojën globale me filmin e fundit të James Bond, i cili është në përpjekje për të shpëtuar planetin nga një bombë. We are in roughly the same position. Ne jemi afërsisht në të njëjtin pozicion, liderët e mi botëror si James Bond sot, përveç se tragedia është se ky nuk është një film dhe pajisja e fundit të botës është e vërtetë. And the doomsday device is real. Se gjendja është e rëndësishme, është koha e fundit për veprim, alarmon edhe i pari i shtëpisë së bardhë, Joe Biden. A do ta shfrytëzojmë mundësinë e madhe për paranesh, apo do të na mallkojnë brezat e ardhshëm? Të vuajmë, kjo është dekada që do të përcaktoj përgjigjen. Ndërkaq thirrje për të trajtuar këtë çështje me urgjencë bëri dhe sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara, Antonio Guterres, i cili kërkoi që natyra të mos trajtohet si toalet. Konferenca OKB-s për klimën pritet të zgjasë deri më 12 nëntor, derisa synon të arrijë një marrëveshje për të ulur sasinë e gazrave, nga e cila parandalohet rritja e temperaturave globale. Our rivers are running dry. Our